të vetmit persona që ka ndaluar policia të cilët akuzohen për shpërdorim detyre lidhur me grabitjen e bankës së nivelit të dytë në krye qytet, ditën e premte, janë 6 rrojet e sigurisë, teksa kishin për detyrë të garantonin transportin e parave nga njëra bankë në tjetrën. Një ditë pas grabitjes së filialit Union Bank tek stacioni i trenit në bulevardin Zogu i Parë, dalin edhe pamjet e fiksuara nga kamerat e sigurisë, nga ku shikohet organizimi perfekt i grabitësve për të realizuar planin e tyre në më pak se një minutë. Kështu në video duket momenti kur grabitësit marrin thasët me para, ndërsa policia deklaron se janë marrë 4 thasë me para dhe fatmirësisht nuk ka pasur persona të lënduar. Si ndodhi grabitja? Momenti i parë është kur furgoni i blinduar dhe i hapur për thasët me para që do të transportoheshin drejt thesarit të shtetit. Momenti i dytë është kur punonjësit e bankës dalin nga hyrja e pasme që ndodhet në tunel. Dy punonjësit e bankës mbajnë thasët me para dhe pas tyre qëndron roja e sigurisë i armatosur. Këto pamje fokusohen nga kamera numër 9. Ndërsa momenti i tretë, i cili është parë shpesh në filmat hollywoodian, realizohet në pak sekonda, ku rreth orës 12:45 minuta, tre grabitësit dalin njëri pas tjetrit nga garazhi. Kanë kapush në kokë dhe janë të armatosur me automatik tip kalashnikov dhe pistolet. Dy mbajnë në shpinë çanta sportive, ndërsa një tjetër grabit rrojet e sigurisë. Njëri nga grabitësit godet me shuplakë rrojen e sigurisë dhe më pas vrapohen me thasët e rrëmbyer nga tuneli në drejtim të daljes së garazhit. Grabitësit dalin nga tuneli dhe kërcënojnë me armë punonjësit e sigurisë duke qelluar në ajër. Njëri grabitës i veshur me xhubë të bardhë ka vështirësi të ngrejë thesin me para, ndërsa dy çanta të tjera i merr grabitësi i tretë, i cili nuk ishte në krah çantë sportive dhe largohet në drejtim të rrugicës, ku është i parkuar dhe furgoni i blinduar. Pasi kanë marrë paratë, tre autorët i kanë vënë automatiku në kokë drejtuesit e automjetit të kompanisë së sigurimeve që ruan bankën dhe janë larguar në drejtim të Paskuqanit. Rreth 30 minuta pas grabitjes, policia gjen të braktisur mjetin tip Land Rover me targa AA-105 IV me të cilin u larguan hajdutët. Makina u gjen rreth 1.5 km larg vendit të ngjarjes. Nuk dihet sa shumë e parave të vjedhura teksa tre grabitësit janë ende në kërkim. Ka dyshime të forta se grabitësit kanë pasur bashkëpunëtor brenda bankës, të cilët mund të kenë informuar për momentin e lëvizjes së parave, ndërsa policia nuk ka arrestuar asnjërin prej tyre.